100 student regjistrohen në konvikt për këtë vit, ndërkohë regjistrimet vijojnë të mbeten të hapura. Nga sa bëhet me dije dhe kushtet janë përmirësuar, por 100 është numri studentëve që janë regjistruar pra ndërmarrjes së trajtimit të studentëve në Shkodër, një numër shumë herë më i ulët se vitet e mëparshme. Drejtori i konviktit, Jetmir Lumaj, këtë e lidh me mbylljen e disa programeve studimore në fakultete. Sepse sipas informacioneve janë mbyllur 60 degë, dhe por dita ditës me fjalë ne kemi regjistrime, nuk është që janë stopulle, nuk vazhdojnë marë. Drejtori ndërmarrjes së studentëve Shkodër Lumaj u bën thirrje studentëve që të frekuentojnë konviktin, pasi çmimi është shumë herë më i ulët se i banesave me qira, po ashtu siguria është më e lartë, ndërsa në një dhomë janë të akomoduar 4 persona. Në këtë vit të ri akademik, ju urojmë të gjithë studentët për një vit të mbarë dhe sa më shumë suksese, duke i ftuar që të akomodohen pranë konviktit tonë, pasi kemi bërë ndryshime të dukshme për të ofruar kushte shumë të mira akomodimi. Vitin e ardhshëm, bëhet ristrukturimi administratës. Ulja e regjistrimeve në vit mund të ketë ndikimin direkt në reduktimin e punojësve të konviktit.